Pensionistët shqiptar shprehen të pakënaqur, rritja e pensionit nuk na mjafton, është e barabart me çmimet e rritura dhe shpenzimet e larta për pensionistët e Durrësit. Rritja e pensioneve me 8.6 është e pamjaftueshme për të përballuar jetesën. Çami goce 150.000 lekë, ça blen me 150.000 lekë, të jetë të paktën 100.000 lekë në ditë. 300.000 në muaj që t'jetoj. Me çfarë t'jetoj, po drita, ujë, ilaç, rrobash për të ngrënë, për të pirë, me ça do merren ato? Ka thënë një pensionist. Ilaçet janë të gjitha parimpulsim. Ujë, drita, interneti, i ku gjysma e pensionit, shprehet një tjetër pensioniste. Në ditët e pazarit, qeset e tyre mbushen vetëm me produkte bazike. Mishi, djathi dhe peshku, tashmë janë luks. Mish dhe pesh karoje, mari makarona, mbushim tasin dhe kaq, thot një moshuar. Ata kërkojnë një rritje reale dhe duket se e kanë të qartë sa duan. Sa e ka ai zyrtari që punon? Ne kemi punuar. Kam punuar 47 vjet dhe marr 200.000 lekë. Ai akoma s'ka filluar punën dhe merr 1 milion, shprehet një tjetër. Ndërsa inflacioni për ushqime vjen të mbetet në nivelet larta, me rritje deri në 10% në muaj, qeveria ka vendosur të ndërhyjë dy herë gjatë këtij viti, fillimisht duke i dhënë atyre një bonus në muajin prill nga taksa e arsyeshme mbi energjinë dhe tani më rritjen në masën 8.6% normës së paraqitur nga Instat. Nga 800 deri në 3.000 lekë për afro 50.000 pensionistët që jetojnë në Durrës nga 1 tetori.